ngjarjet pa precedenta në PD, mos ketë dikush që të reagoj, do më ndër t'i kundërshtoj, kjo është si puna e pas 25 prillit. De Lulzim Basha dhe thot që beteja ta shif po, sa po filun, asni nuk hap gojë. Ne atë natë kemi dal me titullin, kur e nëzorën e misionin, kemi, don, që e odhëm në YouTube, kemi dal me titullin që e morëm naturisht situam ty që thoshe që Sali Berisha vrau 11 djetorin. E vrau, po. Por kur e vrau 11 djetorin, pse po përpiqesh ti ta ngjallësh? Po sepse unë e kam kërku 11 djetorin para Sali Berishës, kam pas një aksion politik 5 vjeçar, kuptohet, kanë qenë një grup i madh njerëzish, në shta kemi metë më pak të ashti. Dhe aksioni im politik, pas 9 shtatorit ka qenë paralel me Sali Berishën në 11 djetor, po unë nuk kam qenë pjesë e foltores në i ditë. Sepse ajo që farë deklaron të Sali Berisha, dhe rime 11 djetor, përputhe me atë që farë ne këshim deklaru për para. Kështu që unë nuk më ndryshoj rrugën pse Sali Berisha delë dhe deklaron njëta të gjera. Pra jo, demokratizimin, pas 11 djetorit, ndodhi që një nga kandidatët Kulluri, Edvin Kulluri, ishte pikrisht një nga personat që kishte kohë gjatë që luftonin bashkarisht për këtë disa rregulla bazik dhe për demokracinë e mrenshme. Në momentin që Kulluri u tërhoq, unë kam mendu që duhet të jetë një person që ta vazhdoj dhe mos ta ndërpres pikrisht këtë kaos. Duke pas parasysh edhe faktin që pas 11 dhjetorit, Sali Berisha qëdoi në shumë element të rëndësishëm të demokracisë së brendshme, të cilat unë kam argumentuar në vazhdimsi. Po shumë në fakt që janë kritik të Berishës, siç edhe ti je kritik i Berishës, thonë që praktikisht kandidimi yt nuk bën asgjë tjetër, vetëm se jep një fasadë demokracie dhe gare rizgjedhjes së Berishës si kryetar i. Po pse ka nevojë Berisha për fasadë? Ai po zgjidhet dhe po mos ti ja po të them unë një shembull. Ne supozojmë hipotetike që unë nuk jam. Do vazhdoj të zgjidhet me një numër 44.000 votash edhe s'përbën asgjë kjo shqetësuese dhe jo ligjore dhe s'ka lidhje, sepse nuk është se Berisha e ka fasadën aq të bukur, fasadën e staturës demokratike të vetën që mos kandidimi, domthon mos kandidimi më ia prish. Nuk funksionon kjo logjikë. Jo, Ibsen, një merak apo ke po, merak se do t'i prekin ato sado pak vota që do marrësh? Ta shti ajo që duhet bëj unë, duhet marrë masat. Në si si merë masat, se ti një individje, s'ke grupë për shumë që jo, të mështetë. Jo, unë ndërtoj një strukturë që në çdo qendër të votimi, do kem një komisioner që vota mos të preket. Sepse është rëndësi, është shumë rëndësishme. Sa njerëz të duan në gjithë Shqipërinë për këtë? 100 sa vet duan njerëz. I gjen dot sot 100 sa vet? Do të gjejnë 100 sa vet patjetër. Një pjesën më të mirë i kam gjetë. Tash si shtrohet problemi? Shtrohet problemi që e para, në qoftë se në këtë proces do tentohet sa do pak, edhe në rastet vetme, që të marrit këtë manipulime, qoftë me pjesëmarrësit, po të ketë manipulime edhe me procesin, edhe me votën, kjo do ishte katastrofike për PD-n. Pse? Sepse ky lloj imazhi nuk mund përtypet më nga opinioni publik, që këto akoma kanë probleme me votën. Dhe unë do e këshilloja, se në këtë rast nuk jam unë personi që mund manipuloj. Në këtë rast personi që mund manipuloj e zoti Berisha. Sepse ai ka komisionet gjithçka, unë kam një përfaqësues. Do zoti Berisha mund të thojë që jo po përfaqësuesit tjerë janë partisë jo përfaqësuesit e mi, po de facto mund ta pranoj, mund ta besoj kush që pjesa tjetër e komisionit nuk janë përgjithsisht për shembull me listat dhe njohur me listat se mbaj mend atë debatin kur ishte për zgjedhjen e Bashës. Kam një prononcim nga Basha nuk jepte listat për kandidatë. Kam një prononcim që mos të fokusohemi vetëm te listat, po kam një prononcim nga komisioni elektoral. Që thonë që listat janë me defekte të rënda. Ky është prononcimi.